Lëvizjave të vendosin nuk do që rasti darit e zbardhët. Sot janë bërë më shumë se 3 vite që lëvizjave të vendosin është në pushtet dhe nuk ka bërë asë një hapë për të zbardhur të vërtetën e rastit tragik të Astrid Deharit. Për kundër premtimit vazhdushëm sa ishin në opozit për zbardhin e ti të plotë. Dhe për më tepër ka penguar themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar të kërkuar nga Partia Demokratike e Kosovës në detor të vitë kaluar, për me cili do të hetoheshin zhdukja dhe këthimi mosrave të Astrid Deharit, dhe pashtu do të hetohej djegja dyherë Institutit të Mjekësisë Ligjore, ku këto mosra mbahen. Si është e mundur që zjarri në Institutin e Mjekësisë Ligjore djeg kamerat e sigurisë, dhe për 4 ditë, sa në Institutin e Mjekësisë Ligjore nuk ka kamerat e sigurisë, kthehen mosrat e Astrid Deharit. Pse lëvizja vetëvendosi, e pengon në kuvend themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar për hetimin e rastit të zhdukjes e mosrave të Astrid Deharit dhe djegjes e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Këto pyetje janë thelbi, janë problemi kryesor i këtij pushteti. Mungesa e përgjigjeve në këto pyetje, tashë sa kohë, ngrit dyshime serioze për mua dhe Partinë Demokratike të Kosovës mbi përfshirjen e njerëzve të kësaj qeverie në zhdukjen e mostrave të Astrid Deharit dhe në djegjen e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Kjo është bërë me qëllim që rasti Deharit të mos zbardhet. Lëvizja vetëvendosje nuk do që rasti Deharit të zbardhet, sepse vetëm i pa zbardhur mund të vazhdojë ta përdor politikisht.